Prej 4 ditësh, banorët e lagjeve në Korçë po vuajnë për shkak të ngricave që janë krijuar pas reshjeve të dëborës, por edhe temperaturave shumë të ulta. Unë do të lidhem tani drejt për drejt me kolegen Iris së Reshda për të mësuar në lidhje me situatën nga Korça dhe vështirësitë me cilat po hasen banorët. Iris, të përshëndes. Kostana, përshëndetje. Unë jo më kot kam vendosur që të pozicionohem plan pedonale së qytetit, që të shihni edhe ju gjendjen në të cilën ndodhet. Janë hapur vetëm dy krahat të rrugës për të gjithë këmbëstorën, ndërkohë që pjesa tjetër është e gjitha e mbuluar nga bora. E them këtë pasi është pjesa më kryesore e qytetit, është pjesa që ndodhet edhe institucioni i bashkisë dhe si duket, kryetari i bashkisë ka vendosur që të mos e pastrojë të gjithë pjesën e pedonales, por vetëm dy anë për të kaluar këmbësorët. Ndërkohë që më e vështirë mbetet situata për të gjitha lagjet e qytetit të Korçës, pasi mbizotërojnë ngricat dhe akulli. Prej 3 ditësh tashmë nuk kemi patur reshje bore, por nga reshjet që kanë filluar që prej ditës së shtunë, kanë arritur në disa zona deri në 150 cm trashësi dhe në zonat të tjera të qytetit deri në 50 cm. Ndërkohë që e gjithë bora është e grumbulluar dhe tashmë edhe nga prezenca e diellit është kthyer në akull dhe ka vështirësi për të gjithë banorët. Në 3 ditët e fundit, në urgjencën e spitalit të Korçës, janë paraqitur rreth 10 qytetarë, të cilët kanë pësuar fraktura nga rëshkitjet në akull, dhe si duket, situata është tepër problematike. Është një apel që vjen nga qytetarët e Korçës, posaçërisht për bashkinë e Korçës dhe për të gjitha firmat kontraktuese që kanë marrë përsi për të pastrojnë qytetin, dhe edhe ne si media i bëjmë thirrje bashkisë që të ndërhyjnë në lagjet e Korçës dhe të mos merren. Për çfarë arsye nuk është ndërhyrë deri tani, Iris? Ka ndonjë arsye se duket e çuditshme, domethënë të lësh në këtë gjendje? Aq më tepër në rrugën para bashkisë nga ku ti raporton. Në fakt, edhe nga disa pamje që ne kemi siguruar, kanë qenë punëtor krau, ata që kanë dalë me lopata për të hapur edhe pjesën e pedonales, si duket edhe nga situata e vështirë në qark, bor pastrueset nuk janë të mjaftueshme, do doja të ndalesha... Sa e madhe është Korça, sa bor pastrueset duhen. Po, më thuaj shkurtimisht, çfarë tjetër dështoje? Për pjesën e zonave të bllokuara, duke qenë se të gjitha borë pastruese tashmë i kanë shpërndarë në zonat e bllokuara të qarkut, kemi në rrethin e Maliqit njësinë administrative të Gorës dhe të Moglicës që ka gjithsej 7 fshatra të bllokuara, po ashtu zonën e Panaritit që e kemi raportuar her pas here që është e bllokuar, kemi në Devoll të gjithë Devollin e sipërm që nuk mund të ndërhyhet as me borë pastruese, dhe në Pogradec kemi Dardhasin si njësi administrative dhe Trebinjen dhe Proptishtin që ka kaluar tashmë 1 metër trashësi bora. Urojmë që ky apel i Radio Televizionit Ora edhe në emër të gjithë qytetarëve aty të shkojnë në veshin e duar dhe situata të zgjidhet sa më shpejt edhe të kenë marrë fund incidentet. Iris, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe pamjet live që sollet drejtë për drejtë nga Korça. Të uroj punë të mbarë.